Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga tensioni i lartë, ju duhet vetëm një gotë nga kjo dhe do shpëtoni për 2 minuta. Nëse nuk trajtohet siç duhet, hipertensioni mund të transformohet në një problem mjaft shqetësues, madje katastrofik, duke shkaktuar diabet, sëmundje kardiovaskulare, probleme gjithashtu me aftësitë e trurit dhe dështim të veshkave. Shumica e njerëzve të cilët vuajnë nga tensioni i lartë përdorin medikamente të cilat shoqërohen me efekte anësore, përfshirë këtu pagjumsinë, marramendjen apo kontraktime të muskujve. Por ju mund të përdorni shumë thjesht edhe disa ushqime ose produkte të cilat ju do t'i gjeni lehtë në kushte shtëpie, siç janë hudhra, limoni apo uthulla e mollës. Nëpërmjet kësaj video ju do të mësoni për disa kura tërësisht natyrale të cilat janë të jashtëzakonshme dhe efikase kundër tensionit të lartë. Kura e parë është pikërisht ajo me lëng limoni, ku përbërësit që juve do t'ju duhen janë ujë dhe një limon. Udhëzimet: shtrydheni lëngun e një limoni në një gotë me ujë dhe pijeni atë çdo mëngjes përpara se ju të konsumoni ushqim. Limonët kanë aftësinë që të ruajnë fleksibilitetin dhe funksionet e enëve të gjakut, duke ulur kështu tensionin. Kura e dytë është ajo me hudhër. Hudhra përmban substanca sulfuri të cilat kanë aftësinë që të ulin tensionin e gjakut dhe të largojnë toksinat dhe kolesterolin nga organizmi. Këto substanca stimulojnë prodhimin e oksidit nitrik dhe të rregullojnë tensionin e gjakut duke i zgjeruar enët e tij. Ju duhet të konsumoni 2 deri në 4 thelpi hudhër të freskët në mëngjes përpara se të hani ushqim ose përpara se ju të flini. Gjithashtu, hudhra duhet ngrënë e gjallë sepse gatimi humbet shumicën e ushqyesve. Kura e tretë është ajo me uthull molle dhe sodë buke, ku përbërësit që juve do t'ju duhen janë ujë, një majlugë çaj me sodë buke dhe një lugë gjelle me uthull molle. Uthulla e mollës përmban shumë minerale të dobishme si kaliumi, magnezi dhe kalciumi. Këto minerale janë thelbësore për qarkullimin e gjakut dhe uljen e tensionit. Përzieni një lugë gjelle me uthull molle, një majlugë çaj me sodë buke dhe një gotë me ujë. Konsumojeni 2 herë në ditë për të patur rezultatet më të mira. Shumica e njerëzve të cilët vuajnë nga tensioni i lartë përdorin medikamente të cilat gjithashtu do të shoqërohen edhe me efekte anësore, përfshirë pagjumsinë, marramendjen apo kontraktime të muskujve. Gjithashtu, ju mund të përdorni shumë thjesht edhe disa ushqime ose produkte të cilat ju do t'i gjeni lehtë në shtëpi, siç janë hudhra, limoni apo uthulla e mollës. Gjithashtu, kjo recetë mbetet një ndër recetat më të mira dhe fantastike, ku si fillim duhet të dini që duhet të merrni një thelpi hudhër, gjysmë gotë lëng limoni të freskët, gjysmë lugë çaj pluhur xhenxhefili, një lugë çaj uthull molle, një lugë çaj mjalt i papërpunuar. Përzieni të gjithë përbërësit së bashku dhe vendoseni në një kavanoz qelçi. Konsumoni nga një lugë çaj të përzierjes çdo ditë para çdo vakti. Ju mund të tresni një lugë të kësaj përzierje edhe në një gotë me ujë të vakët dhe ta pini. Përfitimet shëndetësore që ju do të keni janë: hudhra ulën nivelin e trigliceridëve dhe gjithashtu të kolesterolit, nivelin e lartë të sheqerit në gjak e të tjerë. Xhenxhefili dhe gjithashtu uthulla e mollës janë 2 përbërës shumë të mirë në eliminimin e këtyre problemeve shëndetësore. Gjithashtu, sipas ekspertëve, ekziston edhe një listë e ushqimeve të cilat shërbejnë për të ulur nivelin e kolesterolit të gjakut.
Nëse po përpiqeni që të ulni tensionin e lartë, atëherë filloni që të përdorni këto produkte. Shega është e pasur gjithashtu me antokianin dhe njëkohësisht lëngu i saj redukton disa lloje sëmundjesh. Gjithashtu ai ndihmon edhe në uljen e kolesterolit të keq si edhe ul inflamacionin. Gjithashtu mundet që të përdoret si një lëng apo kokrat e saj në sallatë, smoothie ose salsa. Avokado, i pasur me potasium, avokado ndikon direkt në presionin e gjakut. Kështu pra, sipas një studimi të vitit 2023, konsumi i tij 5 apo më shumë herë në javë ul nivelet e hipertensionit deri në 17%, duke nxjerrë jashtë trupit sodiumin i cili dëmton enët e gjakut. Panxari, i pasur me nitrate, lëngu i panxarit gjithashtu ndihmon në uljen e presionit të lartë të gjakut. Nitratet shndërrohen në oksid nitrati që përmirësojnë funksionin e enëve të gjakut duke i zgjeruar ato në mënyrë që gjaku juaj të rrjedhë më mirë. Në këtë kategori futet edhe spinaqi apo perimet me gjethe jeshile. Limonët, të pasur me minerale dhe acid citrik, limonët dhe lëngu i tyre sipas studimeve ka dalë se janë shumë të mirë për të ulur hipertensionin. Çokolata e zezë, e pasur me flavonoide, ajo ndikon në uljen e tensionit të lartë. Studimet e mëvonshme kanë treguar se marrja e flavonoideve nga persona me tension të lartë ka ndikuar në uljen e presionit sistolik në gjak. Në këtë grup futet edhe molla dhe për më tepër edhe lëkura e saj. Bajamet, ashtu sikurse edhe arrat apo fistikët, kur konsumohen në një sasi të moderuar deri në 50 gram në ditë, i japin trupit tuaj antioksidantët e duhur të cilët lidhen me uljen e tensionit të gjakut. Hudhra, në qoftë se ju e pëlqeni hudhrën aq shumë, duhet të dini se ajo mundet që të shërbej në pastrimin e arterieve tuaja. Sipas studimeve ka dalë që njerëzit të cilët kanë një presion të lartë të gjakut ishin ata të cilët nuk e konsumonin hudhrën, mirë po ndërkohë ata të cilët vendosnin ta përdornin atë, kishin një tension më të ulët të gjakut. Boronica, ngjyra e tyre e errët është një tregues i cili ka sasi tepër të larta antioksiduesish dhe vetëm 2 orë pas konsumit të tyre shihet rezultati në shëndetin tuaj duke ulur presionin e gjakut. Kanella, në grupin e erëzave më të mira për të ulur tensionin e lartë janë kanella, rigoni, turmeriku dhe gjithashtu nenexhiku. Nga ana tjetër, disa studime tregojnë se menjëherë pas 24 orëve do të normalizohen edhe parametrat. Kosi, një studim i vitit 2023 ka treguar se kosi gjithashtu ndihmon në uljen e tensionit të lartë të gjakut pasi është i pasur me mikronutrientë si kalcium, magnezium dhe gjithashtu potasium, dhe këto të gjithë përbërësit ndikojnë drejt për drejt në uljen e rrezikut për hipertension. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative.